Good, very good. Hai tu, tu ești din Roma. Tu ești din Roma. Din Roma? Yeah. Hey, you friend Mary, friend Mary, my schwester. Exact. Yes. Ai cumpărat să te dute din engleză. Nu, cum că sova. Oh, Julia, eu me limona. Mendoja, ta kemi mendje që s'po pret unë më martu. Po thet kam qaf më shku më në herë më në dorë sëm shqiptarve. Po baba, ju kam kësova. Ju friend. Zingilingilingi. Ju e te po, te pak më herë pa hit, e kse kemë erblina që aty e kena mësu dhe pak shqip. Edhe kësen edhe sigur në kësen, ama qka kësen indiski kja. Se kja, që me thonë është, ati goti si piken që e bojnë bol. Jo, e fillim ndi. Aha, anë i mirë. Dhe shkëm në fillim ndi. Shumica për me thë ishe njeri e ju, të ja them në idealit, ja nusi e idealit, thash ju, ju. Po shqiptarë të qashtë e kanë marak me fulle. Po, mëre. Dhe gjë mu të rajëm se së të kide po, mo. Ja, pak a i gore, së di, vala. Unë su një garantaj sen. A ty është kuj smejti. Do të më po djoli me qik, me full vet, me sharu senet vet. Ja, Marcurën, ta është edhe me onë Kosovën e gjithë djoli me pas për mas. Edhe re jenë që të besht. Ishola kanë qëmë aqit edhe një rej për me. Ju që po tha, manë, në më kanë qëmë me gjithë një rej. Ishola kanë qëmë e lirë, shumë e lirë. Juve që rej e... Po me posë edhe si shuë që temen, se vetëm nga trejnë atë shpija, burri jem, djale ase qikat janë të martu, me atë më ndirë të hujë ndalë. Po në që duen me nejta dy me neve, me babën e me nëmi, po, baloj ki po dhe të kanë qëtë me tonë banis, pak me që jetë në mirë. Pua, pua, dhe dje, kusht ka këshyrë? E të më të më sanë një aksa. A di që më thëtë mërësure? Më më thë, edhe të thë kur jem martu, thë që ki posë vje rrinë, tu i e knoqë, a di më banis. Thë që një ki kom posë vje rrinë, thë që një morë thash në luft atë herë, thë që dhe si kom posën. Edhe... Si nëna jem e i ka posë, nëna jem i ka posë vje rrinë, i ka posë e dy pleqë tjërë, plosë e ka posë e një invalid, e nëna jem tana ti ka posë. Olba, që të është të nëmë në vejte. Ku, bala? Ishtë të gromë në të jasitën. Po të lipin, të ja lipin e vlinë të ishtë të gromë. O, ka dolla që i ka se bezë, tasho. Në për me atëherë, unë e kom marrë në luft në 98-ën, dhe 10 vite të anisë këmë shumë në Kosovë, si këmë pasë familjen, asë heqë, asë burri janë 15 vite. Më kanë lidhë thëmija, më kanë rritë thëmija, të anë i kërinë ashtë ku masanej, këtë këshin ndryshuën. Po të ashtë që i kom marrë të këtë thëminë, që i katë me shqiptarë, të dyjat janë Prishtinë, e kanë Prishtinë, sa më janë familjarisht këtë. Pak lëkuma, gjoma bre njët Prishtina se ti. Kisme ta gjojna. Ani malësore, në podollëm. Okej, nimi, kalëshë mirë, e njëm për të mirë. O, të falla për të banë. Janisi të bësishë, për ma banë kështë me tërë, baj, pola. Një malësore, për shëndes me familje shumë. Faleminderit shumë. Jeni mirë, jeni gjumë të mërë, e faleminderit shumë për urim, e ju përshëndes gjitha. E shola dhe shumë vite tira, apret e mirë. Faleminderit shumë, kaleni mirë, qao. Natën e mirë. Qao. Po më duket, Idrizi që Idrizura atu, se vjera ti në uvekjëlloj ka që të pranë. Kiti, Miki, Kiki, Zugarica, më duke të ratu, edhe une zdu më ratu. Okej, okay, good.
Ku je e matësore? Po që e pre ti ku je? Po që e të të pri ty ku je? Që e më pushku suv të lenti. A pet që ati ku je kon atëhera? Po, atë pli të rënerqi. Nice bro, how are you today? I'm fine, today amazing, and you? Ah, very nice, wonderful. Okay, good. U ku gjasht me të vinë, ca mëri pas në qëta shpeshove, ej. Mike! Po me kanë lujtë të qëtash? Po me vetën, bre, qështu i nëzajshat dëpë. I nëzajshat dëpë. Hajde, bëni lojka! Bëni lojka krejt! Pasha zote du të me bë lojka krejt, se qërë gjasht me vinë ca i kam. E ka një, pe burgit është të mni mu. Ja, s'ka ka, a? Ja, la, s'ka ka. Aj, zëshka une, faleminderit. Ja, pretni njoj burgit. Qëtash, qëtash, pretni edhe pak, pretni. Ke njoj burgit që të të mdu, i thash, atë vita moj burgin për ty, po se dhja ma ka këthi për gjizja. Marti 04, ej, si një të mbo lojka krejt. Për bes nuk i një të mbo lojka krejt. Hajde njës, lojk. Krejt lojka. Qërë që të rritë në lojka, të me bo ju njëherë është, pa, me njëherë është. E porëzit më bëshë në bëne invajta tonë, bëne invajta tonë, se disha për këne kanë lofi, kur më bëne Arjone. Thashë, a, po, thashë. Po kërë në zonë me ti tërkanë, të ne hajë. Po e malësore që shi e porë zotën. A, mi e pasha zotën, se për o kënëm që. A je lumë tërë? Shumë, si lëkum jam. Bravo. Ma ki bësh një gjeshtri, u kryjë, më stja unin. Ma ki bësh një gjeshtri. Ej, që bëni loj ka shumë, dishka mas 24 urve kam ju ndu, dishka e mirë. Ej, të une që bëni loj ka mas 5 minutav, ju vjen mesaj për i prajerit. Shpërndonë e lojvin të 10 veta dhe do t'ju vjen një mesaj. Shpërndonë e lojvin 100 veta, ju vjen një mesaj për jojtë. Më zdirë pi lojvit, pa thonë, o bës. Pa lojvit, pi lojvit, pa më thonë, o queen, ku je mëre lukum. Më zdirë pi lojvit se njësër ndodhë një mrekulli. Edhe kush su m'kofë lovë, bëma një se kene me gjithë fotën e jetës. Po, bëma po lovë, ndoshe me gjithë një se fotën e jetës me në farë qytetë.